Në kulmin e betejës politike për kryeqytetin, karikaturisti Bujar Kapexhiu ka zgjedhur të sjellë politikën ashtu siç është në të vërtetë, nëpërmjet punimeve të tij që në qendër kanë Tiranën dhe personazhet politike të saj. Është rasti më i bukur kur të gjithë janë të turrur drejt politikës, edhe meqë karikatura ime është politike, atëherë mendova që të tregoj, domethënë të gjithë krimtarinë time me krimtarinë e politikanëve shqiptar. Pra në këtë vazh unë zgjodha pikërisht këtë rast. Duan apo jo, në karikaturat e Kapexhiut personazh do të jenë kandidatët Halim Kosova dhe Erjon Veliaj. Unë kam mik, besoj se arrit deri aty sa të sulmoj dhe mua. Sulm me lezet, pa diskutim po, po me lezet. Do njeri, ku shef karikaturën e Bujarit, duhet të regulojt diçka të vetë vetja. Kapexhiu ishte kujdesur që në ceremoninë e promovimit të tre librave të tij me karikatura, tëftonte të gjithë kandidatët e Tiranës, por për shkak të angazhimeve të shpeshta në ceremoni, mungonte personazhi i shpeshtë i lapsit të karikaturistit, Erjon Veliaj. Zoti Veliaj e kishte ftesën dhe ai është simpatizant shumë i karikaturës dhe mund të them edhe një të veçantë, ai i koleksionon vazhdimisht karikaturat e mia, vazhdimisht është në qendër të karikaturës. Zoti Alimi është në qendër të karikaturës time, e aq më tepër në këto çaste të zgjedhjeve. Në ceremoninë e promovimit të votimeve të tij me karikatura, të pranishëm ishin njerëz të artit dhe kulturës, si vetë politikës, ndërsa Bujar Kapexhiu zgjodhi që moderimin e ceremonisë ta drejtonte personalisht.